momenti i penaltive do tjetë kuadra e akademisa jo cilja do të godan se para do tjetë Halilej futbolisti i cili do të shkoj pa i të topi se për të në këtë sfit për asin nuk gjeti kuadratin e Portos Sëndër 11 metrë e ljarë për balë për tjerit Simoni njësët të alire goditja e ndalë Simoni nuk shënë në këtë sfit Halilej Simoni, cili ishte në portën e Shënkollit edhe në gruposhtin 19 meçare, por u largua, pikërisht në sekondat e fundit, mes lotëve, por tashmë ka një shans të ardhë për të treguar cilësitë e tij dhe bën diçka të tillë në penaltinë e parë duke ndalur kapitenin Arsen Halilej. Nisët tani dhe ndalje të vjetë anin të realizoj mbrojtësi Kaceli ka do në avantaj Shënkolli Sulej
verbal, Simone disse um brano e godinha na travessa do Pneira de Ria de Gabon Sulei. Gabon brano e Riga Sulei. Penalti número 7 da squadra é Shankoli da Academia.
fiton kuben e Shqipërisë në grupbashën 9-7 në sezonin 2020-2021 përsëri me penalti tjetër finale humbur nga skuadra e Shënkollit. Pas penalti në skuadra e Sokol Bulku, që feston tani në pak ditë më parë humbi titullin e kategorisë superiore për ballë internacionale, dhe pse kryesohet dhe shënoj shumë shpejt u përmbys në ato derbi të kryeqytetit, ndërkohë që festa është e gjitha për skuadrën e akademisë, ndërkohë Shënkolli regjistron një tjetër humbje në finale, me finale që janë një makth i vërtet për këtë skuadër. Pak ditë më parë ishte skuadra 19 vjeçare që u mund në finale, po me penalti, po nga akademia. E tërë Arber Jata tregoti sakt në penaltinë e fundit, duke neutralizuar, duke kuptuar krahun e Fabian Përndresës që gaboi në penaltinë numër 7. Gaboi Alilaj për akademinë, gaboi dhe Sulej, respektivisht në penaltinë e parë kapiteni Alila dhe Sulej në penaltinë numër 4, ndërkohë Bitri gaboi për Shënkollin në penaltinë e dytë për skuadrën e tij, Beta në penaltinë e 4 dhe Përndresa në penaltinë e 7. Do të jetë momenti i medaljeve, por edhe i trofeu tani. Medaljet dhe trofeu që do të dorëzohen nga zoti Vasil Bici. Së bashku me delegatin Nejtan Koçi, i cili e pikërisht aty pranë. Shënkollit. Në përgjithë në mbrëmje, në orë 21 do të keni mundësi, po në rrëtësh e sportet, dhe të kënishëm përndjekur sfidën finale të kampionatit europian për grupmoshën 21 qarë midis Gjermanisë dhe Portugalisë, që së bashku me kualifikueset, me fazën e grupeve, e tashmë, në këto ditë fundit edhe me fazën finale të Europianit. Drejt për drejt nga Ljubljana do të jetë sfida midis Gjermanisë dhe Portugalisë në RTS Sport Definition, një tjetër takim final. Gjithçka për të shijuar, ndërkohë që edhe pak ditë na ndalin edhe nga ekskluziviteti tjetër i Radio Televizion Shqiptar, pikërisht në Europianin, me Euro 2020. Shpikisht të momenti i medaljeve për skuadrën e Shënkolli, që është një tjetër finale i skuadrës humbëse. Skuadra e akademisë, e cila është formuar në vitin 2014, në 2016 kemi ishte në finale me Tiranën. Skuadra e cilën e drejtonte Alban Gushi në atë takim për ballë Tiranës në 7 vite. Kjo akademi dhe futbolistë shumë njohur, dy prej cilëve janë ish kapiteni i ekipit të Shpresave Sherif Kallaku, por edhe kapiteni aktual Indrik Tuci. Kryetarë të tjerë si Peposhi, i cili luajtur për Kuksin, Mehmet Lari i Brynjësit, Adolf Selmani i Laçit, Alis Shane i Kastriotit, në shumë kryetarë të tjerë që luajnë në kategorinë e parë me skuadra si Elbasani, Erzeni, Korabi e tjerë. Kështu edhe lojtarët shumë të kësaj skuadre, pikërisht nga akademisë, që luajnë në ekipet kombëtare të moshave të Shqipërisë, 15 vjeçarë, 17 apo 19 vjeçarët. Skuadra cila u rëndi në vendin e parë në kampionat në grupin B me 36 pikë, por edhe Shënkolli ishte rëndi në vendin e parë me 39 pikë, por në grupin A
para a academia, a academia final, a categoria superior é por pari, não te fitam de título em campeão. Tani, a final é no fim da sazão, a esquadra é só foi público, nunca é bom, nunca dá estou. A ver se esvoa, tira. No fundo, a Dori te entregou a exacto, a penalti. Perdeu o goar. Da parte mais, troféu, me vende. Leras, mano. Tu és brigando na linha da frente, o esquadra é a Tirana, se tirar da sazão, não é calor, não sei mais ser mais, e fica no derby verbal partizano, mas o Itália encarga me zero. E tira o esquadra para o Chitana, se. Mandou-se goar de título, é de troféu e cuba-se a Chipris. E a notar que se tem mais medalha, não tinha nada técnico só com o Bulco, por ver. Stavi, e esquadra se a Academis. Në fund do tjetë Halile edhe pse gaboj nga penaltia. Në fund do të marrë medaljen kryesore ai. Gjithë të pritje të zotit Bici, por edhe të kapitenit Halile. Academia e futebol e das Zyrtaris, guarda fituase, Cubas e Shqipëris, në proposta 17 vjeçare në sezonin 2020-2021, pasi fitoi në të sfidë finale në arenën kombëtare, për pas penaltive në rezultatin 5-4 ndaj Shën Kollit. E kono rengju mbyllë në Brazil, 0-0. Me këto pamje dhe me festë në skuadrës Akademisë. Mergo në fundin e këtij transmetimi, por mos u largoni për të rikujtuar se është mbrëmje në orën 21, sfida finale e Europianit të 21 vjeçarëve drejt për drejt nga Ljubljana me sfidën Gjermani-Portugali me takimin që do të nisë nga ora 21. Duke mergo në fund, Dona Nerdo Alia ju falenderoj për vëmendjen, bashkë më ndëgjofshim në transmetime tjera.